Kryetarja e kuvendit Josefina Topalli ka vijuar me turin e saj gratë përfitore në Lushnje, ku ka zhvilluar një takim me gratë të këtij qyteti. Në fjalën e saj, krye parlamentarja është ndalur në reformat e ndërmarra nga qeveria shqiptare. Sipas Topallit, në mandatin e dytë qeveria do të vazhdojë të punojë për të ulur varfërinë dhe për të rritur investimet në të gjitha fushat. Flas për gratë që luftojnë për të mundur smundje. Unë flas këtu në Lushnje bashkë me ju, por unë flas në fakt me gratë që luftojnë edhe kundra kancerit. Flas për gratë që rrisin fëmijë, flas për gratë që vujnë nga dhuna në familje. Flas për ato që janë vetëm, do vazhdojmë të mbështesim personat me aftësi të kufizuar. Edhe më shumë do e bëjmë, edhe më fort do i mbështesim. Gjatë takimit që kryetarja e kuvendit Topalli pati me gratë e Lushnjës, ajo i garantoi se qeveria do të jetë gjithmonë në mbështetje dhe në ndihmë të tyre.